Ka një perceptim gabuar që Rama nuk dëgjon. Dëgjon Rama? Rama është njeriu ose që gjatë asaj mbledhjes ku diun në Tiranë, Rama zgaravit, thon ta vizaton, them unë e kështu me radhë. Jo, Rama dëgjon. Rama dëgjon. Biles mund të shpëtojë se ndihesh në një moment sikur s'po dëgjon njeriu, edhe ti fillon të teston. Që më dëgjoj apo jo? Hop. Reagimi vjen më një herë. Do thotë që tjetri që ke përballë, ai që ke anash, është tema të dëgjon. Dekor të dëgjon. Po, po, Rama dëgjon, Rama dëgjon. Mendjen ato që i ke thënë për shembull. Po, patjetër. Patjetër. Ke një raport, si është raporti me Rama? Madje edhe ato të thëna para 6, 7, 8 vitesh. Me Rama raporti? Ha, jemi në periudhën kur kemi një raport të mirë. Se unë si flasë, ka përbatut njëra, unë si flasë a i së më fletë, mërëm i vesh. Po,